Pavarësisht se regjistroi rreth 128.000 vdekje nga koronavirus, kuota më e lartë në Evropë, Britania ka arritur sukses në procesin e vaksinimit. Rreth 70% e britanikëve në moshë të rritur kanë marrë dozën e parë dhe mbi 37% të dytën. Kjo do të thotë se hapi i ardhshëm në heqjen e kufizimeve për grumbullimet e brendshme dhe kontaktet sociale mund të bëhet, por ka ende frikë nga varianti indian. We've seen just over 1300 cases of this Indian variant. Kemi konstatuar mbi 1300 raste të variantit indian. Ai po bëhet dominant në disa zona të vendit, si për shembull në Bolton. Ka disa të zona të reja dhe paraprake nga Universiteti i Oxfordit dhe do të theksoja se këto janë të zona laboratorike jo klinike, që na japin një shkallë të lartë besimi se vaksina mund të funksionojë dhe kundër këtij varianti. That the vaccines work against this Indian variant. Edhe Spanja por i hapet, vendi kaloi fundjavën e parë të plot pa gjendje emergjence dhe turistët e brendshëm vërshuan drejt plazheve. Disa prej vizitorëve u treguan megjithatë të kujdesshëm, ndërsa punonjësit e restoranteve të lehtësuar. Duket se pak nga pak po rikthehemi në normalitet, por kemi ende respekt për virusin, sepse gjëra shumë të rrezikshme kanë ndodhur dhe shumë njerëz kanë vdekur, ndaj duhet kujdes. E vërteta është se gjërat po shkojnë mirë, çdo gjë është e prenotuar dhe krahas kësaj duket se gjërat po ecin. Edhe në Republikën Çeke me rënjen e shifrave të Covid në nivelin më të ulët që nga nisja e pandemisë, kufizimet po zbuten. Mësimi në shkolla po përhapet, restorantet po hapen pa kushte dhe palestrat janë gjithashtu në gjendje të mirë presin klientët.